Djali aktorit turk flet shqip, modelja, Almeda Abazi zbulon fjalën që përdor më shpesh. Almeda Abazi dhe aktori turk Torgahan sa ishman u bën prindër për herë të parë në maj të vitit që lan pas. Bukuroshja shqiptare solli në jetë voglushin Efean, I cili duket se ju ka ndryshuar jetën përgjithmonë. Almeda së fundi ka publikuar ka vendosur të realizoj një bashkëpizetim e ndjekësit e saj, duke u kthyer përgjigje në Insta Story. Pyetjet kanë qenë nga më të ndryshmet, madje dikush I ka thënë nëse Efeani di ndonjë fjalë shqip. Almeda ka treguar se I biri flet shqip, ai thot fjalën nona për gjyshen e tij. Po, nona kështu e thret mamin tim, ka shkruar Almeda.